Kjo grua piu ujë me mjaltë çdo mëngjes dhe rezultati e la pa fjalë. Mjalti është një ushqim natyral dhe i shëndetshëm i cili përmban shumë minerale dhe vitamina, aminoacide dhe acide organike. Ka aftësi kuruese për shëndetin si edhe për forcimin e imunitetit dhe për të qëndruar njëkohësisht të bukur. Sot, shumë njerëz në botë duket se e përdorin këtë ritual. Mjafton që çdo mëngjes ju të pini një gotë me ujë të përzier me mjaltë dhe do të parandaloni disa sëmundje. Forconi sistemin imunitar, do të pastroni helmet të cilat gjenden në organizmin tuaj, do të pastroni lëkurën tuaj, do të dobësoheni, do të përmirësoni shëndetin e fytit dhe do të evitoni problemet me ftohjen. Përmirëson gjithashtu nivelet e sheqerit në gjak dhe parandalon sëmundjet kardiovaskulare.